5 komplekse të reja sportive janë duke përfunduar për shkollat nënvjeçare dhe të mesme të rrethit të Korçës. Deri tani një pjesë e shkollave të këtij qyteti kanë qenë të detyruara të kryejnë orët e edukimit fizik në mjedise të papërshtatshme. Ndaj fondi i akorduar nga qeveria për këtë investim shkon deri në 700 mijë dollar. Shkolla e Raqe Qirindxhi është një prej shkolleve ku ka qenë problem zhvillimi i orës së fizikulturës. Kushtet do të jenë nga më të mirat e mundshme në realizimin e programit të ri të edukimit fizik. Ndërsa Geraldina Shen është nxënësja e shkollës nënvjeçare Naum Veçil Harxhi, e cila tregon se në këtë dhomë të vogël kanë qenë të detyruar të bëjnë mësimin e lëndës së fizikulturës me splurit. Ne mund të luajmë dhe mund të mos luajmë, sepse kur është ftohtë nuk mund të luajmë sepse ne do mbërdhime. Të gjitha këto terrene sportive që po ndërtohen do të jenë të hapura edhe pas orëve të mësimit. Këto terrene sportive nuk do të jenë vetëm në funksion të zhvillimit modern dhe normal të orës së mësimit, por do të jenë në funksion edhe të komunitetit në kuadër të nismës shumë të madhe qeverisë shqiptare dhe Ministrisë së Arsimit të shkollës komunitare. Krahas 5 komplekseve sportive gjatë këtyre ditëve po kryen punimet e fundit edhe për 2 fusha futbolli. Komplekset sportive do të kenë fusha futbolli, basketbolli, volejbolli si dhe pista vrapime.